Edhe pse filozofi gjerman Karl Marxi jetoi dhe shkroi në shekullin e 19, një epokë shumë ndryshe nga ajo e sotmja, është e padiskutueshme se dy veprat e tij, Manifesti Komunist dhe Kapitali, në një periudhë të caktuar të historisë, patën një ndikim të madh politik dhe ekonomik në shumë vende dhe miliona njerëz. Megjithatë është e vërtet se komunizmi nuk u materializua, ashtu si që u paraqit nga Marxi dhe Engelsi, dhe përfundoi duke u bërë një projekt i dështuar. Në fund, bloku sovjetik u shemb dhe kapitalizmi mbizotëroi pothuajse në të gjithë planetin. Por a mund të thuhet se mendimi i Marxit është vjetëruar, apo mund të shpëtohen disa nga idetë e tij që u bën realitet dhe vazhdojnë deri në ditët tona? Aktivizmi politik. Në Manifestin Komunist dhe veprat të tjera, Marxi përshkruan luftën e klasave në shoqërinë kapitaliste dhe se si proletariati në fund do të marrë pushtetin elitave dominuese në të gjithë botën. Kapitali, kryevepra e tij, është një përpjekje për të mbështetur këto ide me fakte të verifikueshme dhe analiza shkencore. Kapitali në atë kohë ishte një mesazh i fuqishëm në një botë ku shtypja dhe pabarazia ishin të shumta. Përsëritja e krizave ekonomike. Marxi vuri në pikpyetje idenë se kapitalizmi ishte vetë rregullues. Për të, nuk kishte një dorë të padukshme që vinte rregull në forcat e tregut. Ashtu siç pohonte Adam Smith, babai i kapitalizmit, përkundrazi Marx argumentonte se sistemi ishte i dënuar të përjetonte periudha krizash të përsëritura. Sot ekonomistët do të flisnin për recensionet që ishin të natyrshme për të. Megjithatë, sot ne jemi më të vëmendshëm dhe më të kujdesshëm se kur përballë turbulencave pjesërisht falti. Edhe pse në kundërshtim të asaj që ai parashikoi, krizat nuk kanë ndodhur në industrinë e rëndë, por në sektorin financiar. Fitimet e tepërta dhe monopolet. Një aspekt i rëndësishëm i teorisë së Marxit është ashtu quajtura mbivlera. Vlera që një punonjës krijon mbivlerën e fuqisë së tij punëtore. Problemi, sipas mendimtarit gjerman, është se pronarët marrin për vete mbivlerën dhe përpiqen të maksimizojnë fitimet e tyre në kurisë të proletariatit. Kështu kapitali ka tendencë të përqendrohet dhe centralizohet në disa të pasur, gjë që çon në papunësi dhe zhvlerësim të pagave të punëtorëve. Kjo mund të shihet edhe sot. Globalizmi dhe pabarazia. Biografët e Marxit dhe studiues të tjerë të veprës së tij pajtohen që filozofi gaboi me idenë e tij deterministe se kapitalizmi do t'i bënte varrin vetes, duke e krijuar varmiksit e tij. Përkundrazi ndodhi e kundërta. Me rënien e komunizmit, kapitalizmi jo vetëm që u forcua, por u përhap edhe në gjithë botën. Askush nuk e shpreh më mirë këtë ironi të historisë se mendimtari marksist Jacques Rancière, profesori i filozofisë në Universitetin e Parisit. Proletariati në vend që të varroste kapitalizmin e mban në jetë, punëtorët e shfrytëzuar dhe të keq paguar, të çliruar nga revolucioni më i madh socialist në histori, në Kinë, janë në prag të vetvrasjes në mënyrë që perëndimi të vazhdojë të luajë me iPad-et e tyre. Ndërkohë, paratë kineze financojnë Shtetet e Bashkuara, që në një rast tjetër do të ishin të falimentuara. Por nëse Marxi dështoi në këtë parashikim, ai nuk gaboi në kritikat e tij ndaj ndërkombëtarizimit të kapitalizmit. Është e qartë se përkundër disa parashikimeve të dështuara dhe ideve të vjetra, Marx ngriti dhe në shekullin e 19 disa çështje të debatit mbi politikën dhe ekonominë që mbeten në fuqi më shumë se një shekull më vonë.